Do të kërkojmë që në marrveshjen me Bechtel dhe ENKA të kemi më shumë kilometra autostrad për shumë në njëjtë, paralajmëroi ministri për transport dhe lidhje Aleksandar Nikolovski. Kjo vjen pasi që para një muaji Mickoski, atë kohë si mandatar, paralajmëroi se për projektin me Bechtel dhe ENKA me shumë gjasa do të ketë rinegocim. Nikolovski tha se deri më tani është mbajtur një takim me përfaqësuesit e konsorciumit Bechtel dhe ENKA, ku është biseduar që të deklasifikohet marrveshja, por nuk tregoi konkretisht çfarë është biseduar rreth ndërtimit të akseve të korridoreve 8 dhe 10D. Во рамките на договорот и рамката која што е поставена, дефинитивно Македонија може да добие повеќе километри автопат од тоа што е потпишано. И тоа ќе е нашата главна битка во годините кои што следуваат, да добиеме повеќе километри автопат во рамки на истата финансиска сума која што е договорена. И мислам дека ќе биде недомаќински однос кон македонскиот буџет, ако сакате и душмански, да јас сега го прекинам договорот, а тие средства да се веќеха изведувачот и нормално не може да се вратат. Изведувачот може и да тужи и да побара арбитражи. Edhe pse paraprakisht akuzonin se në këtë marrëveshje ka krim të madh, e pyetëm Nikolovskin se a ka gjetur ndonjë krim që kur erdhi në funksion. Ai vetëm u përgjigj se për këtë enti shtatëror për revizion ka raport. Pikërisht për këtë reaguan edhe nga LSDM. Kristian Mickoski thoshte se marrëveshja me Bechtel dhe ENKA është krim historik. Në shumë deklarata pothuajse në mënyrë histerike VMRO DPMNE-ja thoshte se marrëveshja është e dëmshme dhe se është plaçshkitje e popullit. Sot Aleksandar Nikolovski gjithë këtë e hodhi në ujë. Jo, nuk vlen. VMRO DPMNE-ja dhe qeveria Kristian Mickoski do ta realizojë marrëveshjen e njëjtë. Fillimi i mandatit të Mickoskit dhe VMRO DPMNE-s tregon se si opozit flasin një gjë tjetër, ndërsa tani bëjnë gjë tjetër. Për ndërtimin e korridoreve 8 dhe 10D dhe marrëveshje me Bechtel dhe ENKA, folje dhe kryetari Tetovës dhe kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, në emisionin e sotëm Daily Click. Ne garantojmë që gjitha veprimet e kësaj qeverie sa i përket realizimit të marrëveshjes me Bechtel dhe ENKA të realizohen në dinamikën e paraparë dhe sigurisht që të jetë në interes të qytetarëve dhe ky projekt shumë i kushtueshëm për buxhetin e Maqedonisë së Veriut sa më shpejt të realizohet dhe mos i ndodh fati i segmentit tjetër të korridorit 8 që është Kërçov-Ohër apo Kërçov-Struk. Nga ana tjetër Nikolovski gjithashtu foli edhe për autostradën Kërçov-Ohër, e cila filloi të ndërtohet para më shumë se 10 viteve, ndërsa deri më tani asnjë qeveri nuk arriti që ta përfundojë. Edhe pse siç tha ai, kjo autostradë ka probleme të caktuara, ministri premtoi se do të jetë gati deri në fund të vitit 2026. Kemë brojni problemi. Ние ги детектираме во моментов, дел се поврзани со експроприација, дел се поврзани со проектирање на косини, дел се поврзани со објекти кои што се на самата траса, пред се бензински пумпи, кои што треба да се дислоцираат. Како ќе правиме, ветувањето кое што го дадовме дека до крајот на 2026 година ќе има функционален автопат, тоа го напишавме во нашата програма, ќе го реализираме и до крај на 2026 година Оклин Кичево ќе биде завршен. Para dy javëve enti shtetëror për revizion doli me raport rreth ndërtimit të korridoreve 8 dhe 10D, ku theksoi se konsorciumi Bechtel dhe ENKA nuk i ndërton autostradat sipas dinamikës së planifikuar. Në lidhje me ndërtimin e autostradës Kërçov-Ohër, vlerësuan se ai projekt është problematik sepse nga shuma fillestare prej 411 milion eurove, shuma ka pasur rritje prej 45% dhe tani arrin vlerën prej 590 milion eurove.